që Partia Demokratike ka dhe shumë njerëz tjerë të zotë për se përket politikës si jashtë. Do të thotë edhe zoti Ali Zoti mund ta bënte shumë mirë, po dhe individ të tjerë. Po keni parasysh që zonja Topalli ka përvojë. Ka përvojë dhe madje duhet të kujtoj diçka në momentet kur zoti Pasha ka qenë ministër i jashtë. Zonja Topalli ka qenë jashtëzakonisht aktive dhe madje e ka dubluar pozicionin e ministrit të jashtë, duke bërë një duke bërë jashtëzakonisht fushat për Kosovë. Pra është e njohur për sa i përket qasjes në aspektin diplomatik, plus përvojën, plus postin që ka mbajtur si kryetare e kuvendit. Unë mendoj gjitha këto i japin shumë kredibilitet për ta drejtuar këtë detyrë. E qartë, Skerdi, mendon se zonja Topalli përveç këtij pozicioni me peshë në fakt se përket diasporës, mbulimit të kësaj gjëje që në fakt do të ketë vëmendje të shtuar në fushat, por edhe pas zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025 do të jetë edhe pjesë e listave, do të futet në jetën politike ashtu siç ka qenë përpara pas tërheqjes disa vjeçare? Po praktikisht zonja Topalli është në jetën politike. Intensive në parlament. Pa diskutim. Në këtë sens e kisha. Duke qenë se ka marrë një rol goxhat rëndësishëm, siç është diaspora në këtë moment, pa diskutim që edhe sipas statutit është antare kryesie, domethënë nuk mendoj që do të ketë ndonjë surprizë gjatë primareve apo gjatë diskutimeve të tjera në kryesi. Për mua nuk është kjo pjesa më, si thua, më e rëndësishme. Vota e diasporës në këtë rast, unë besoj shumë edhe i bashkohem edhe asaj që tha Ina dhe zoti Andoni që zona Topalli ka shumë eksperiencë. Dhe pa diskutim që diaspora, mos mendoni që janë ata pak flamuj që nxjerrin drama në takime, që sa herë dështojnë takimet nëpër Europë, shkon në Greqi dhe bën patriotin. Diaspora jonë është shumë e madhe. Diaspora vetëm në SBA është nja 250.000 shqiptar, po nja 200.000 janë në Angli. Pra, po flasim për një diaspor jashtëzakonisht shumë të madhe. Po flasim praktikisht që gjysma popullsisë Shqipërisë është diaspor. E vetëm merit që ka Tirana është ka shtuar diasporën në këto 10 vite. Pra ka shtuar nja 500.000 të tjerë. Në ata që ishin, praktikisht rreth 1/3 e diasporës ton e ka prodhuar Edi Rama. Në këto 12 vitet e ti, supozojmë se largohen 45-50.000 shqiptar në vit, sipas të dhënave të Instatit, jo pretendimet tona, ne mendojmë më shumë, por gjithsesi bazohemi në institucionin e Edi Ramës, sërish na del një diaspor goxha e madhe. Nëse shkojmë te zoti Ali Zoti pastaj, të marrë Ali Zoti është identitet. Po është identiteti Partisë Demokratike. Është themel, është histori. E djathta, Alba? Do pres vetëm për një moment, të lutem. Okay. Ka qenë një konferencë për mediat e zotit Berisha me gazetarët, ku tha që emri Saljanit, ndonëse në qeli tashmë, nuk do të ndryshojt si dretues politik i qarkut e Elbasanit, në një kohë që lidhjet e ti, me një asësi bën fushat, janë shumë të forta dhe ai mund të kryesoj qarkun, ashtu si që ka bërë në gjithdo loj tereni ku e ka hedhur zotit Berisha. Atere. Pse ndodhi kjo ndryshim në këtë moment? Së pari, zoti Berisha, un kam qenë këtu në këtë studio në atë moment. Është organizativ. Do dhe ja fjallon për në pak sekonda, Ina, po. Zoti Berisha tha që Ervin Saljani do tjetë drejtues në deri në Elbasan. Së pari, së dyti. Fushata ka nevoj për njëri që është drejtues organizativ i qarkut. Pra, nuk është se të morali zoti do shpikë rotën në Elbasan. Duhet tjesht nga ana organizative. Por, të morali zoti për çfarë përfaqëson shkon për te një qarku. Nuk ka strukturë Partisë Demokratike, që nuk do donte të kishte drejtues politike ose Ervin Saljanin nga ana organizative ose të moralizote nga ana identitare. Të moralizote është histori e Partisë Demokratike, se Partia Demokratike nuk ka lindur në 90-ën. Duhet jeni të bindur për këtë. Ka lindur në 45-ën kur mortja komuniste vendosi të masakronte të gjallët elitën e kombit. Të moralizote ka vetëm të pushkatuar dhe të dënuar me burg në historinë e fisit të tij më shumë se sa 10 vite. E kuptoni çfarë thotë? Do të thotë është themeli i Partisë Demokratike. Pra, në çdo qark që fati ishte Elbasani, për rrethana të cilat vareshin nga Edi Rama, në fakt nuk vareshin nga ne, sepse Edi Rama burgosi Saljanin. Ta bëjmë si në formë bashkë bisedimit, të lutem, Skerdi. Ina, mendon se kjo i heq shumë pesh politike Saljanit, ndon se për që do tjetë dhe për disa muaj në qeli në qarkun e Elbasanit, ku në të gjitha biseda që kemi zauruar në studion tonë dhe jo vetëm, rezulton se e një shumë mirë qarkun, e ka prek këtë teren, e disi funksion, pak të në këtë qark fushata, dhe ishin të bindur që do të korte sukses para këtyre zgjedhjeve.